kur të gjithë njerëzit festonin për ndërrimin e motmotave. Edhe ky vit, Bekim Alilin e gjeti duke u përpilitur për kafshatën e gojës dhe për mbjetes. Bekimi nuk i shmanget punës dhe aktualisht punon roje nate në për objekte, por me pagën e vogël që merë, nuk arrin të paguaj as qiran dhe faturat e larta të energjisë elektrike. 200 euro qiran e kam, po ku hajet, me llogarit gati, arrin mui 400 euro, arrin gati. Harxhimet? Po, se kam edhe vajzën shkollë, po duhet jo në përmjek, jo ushqim çdo ditë, se kjo çdo ditë. Kërkën shkollë me shku, po dhe të para mi dhe, s'ka. Shqe që pak më dimonë, më pritim edhe kë i shpijës, sa dhe kë pedin që së për arri. Pa edhe këtu e kam përkosisht, nuk e kam sot du më nejtë. Se këtu e kam për 5-6 muj, dhe të tani mas 5-6 muj vone dhe të me me gjithë që tërkun, banes. Pavarësisht se Bekimi vuri në rrezik jetën e ti për të mirën e këti vendi, për një të ardhme më të mirë, duke qenë pjestari u QK-s në Kosovë dhe në Macedoni, sot a i kam betur në mëshirën e fatit, pa shtëpi dhe pa shpresa për ardhmëri më të mirë. Luftën që kemi bën për pasarësit tonë, për e njën tonë, tjenë matë lirë, po tash kemi me të kështu. Zdi si të shpjegoj që në kanë lënë dhe paskon dhe. Po ishë Allah dhe në drejtan për. Se dhe luftën që kemi bo, e kemi bo për e zotë zotit për pasorësit to. Mësë kemi luftu për arrit dishka, po. E vetme arsye që detyroj të kërkoj ndihmë publikisht është vajza e tij, të cilën e do aq fort. Ky prind përbi u lëmshin që ishte mbledhur në fyt, sepse siç tha ai, asnjëherë nuk ia shtriva dorën njeriu, por këtë sakrificë e bën për familjen. Jo për vete më shumë. Vajzën ta drejtoj. Du më stej për me. Më zitëm shumë për babet. Që që gjithë më vetëm për mua punon. Kisha pas që me pas vetëm një kur në biko. Sfida dhe problemet e Bekimit filluan para dy vitesh, sepse deri atëherë ka qëndruar në një shtëpi me qira të cilën e ka paguar me një shumë të arsyeshme dhe të përballueshme për pagën që merr. Por njeriu i pathyeshëm në betejat luftarake tani ka nevojë për mbështetjen e atyre që kanë mundësi për t'i zgjidhur problemin e strehimit.